Ja ku jemi rikthyer në studio, do t'i themi mirë mëngjes, natyrisht do flasim më pas në italisht, po fillimisht do t'i themi mirë mëngjes dy personazheve që kanë ardhur në studio, mirë mëngjes dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë mëngjes. Gjeti. Janë dy arbëresh, është Gjema Çakarini dhe Giuseppe Basile. Buongiorno. Buongiorno. Do t'flasim natyrisht në Shqip, mirë dita ata, ata din pak arbëresh, din pak Shqip, pra është një përzierje mes italishtes, si që është transformuar në dëshegui, por do t'flasim sot fillimisht për shoqatën Vorea, të cilën ata përfaqësojnë. Çfarë është kjo shoqatë? Shoqata Vorea është një shoqatë e lindur për qëllim që të përhapi traditat, kulturën, gjuhën tonë. Si e ruan një arbëresh gjuhën, kulturën? Bella domanda. Është një pyetje shumë e bukur. Col tempo l'abbiamo mantenuto con la lingua. E kemi ruajtur me kohë gjuhën, traditat, e zakonet tona. Gjyshritan na e kanë përcjell, na e kanë lënë trashëgim dhe ne kemi arritur ta ruajmë këtë gjuhë, këtë traditë. Edhe në natona, na i kanë përcjell këto zakone gjuhë, edhe në gastronomi. Unë personalisht, që kur isha e vogël, jam rritur, kam veshur kostume tona popullore arbresh, dhe ja kam përcjell këto edhe vajzës time, edhe pse ka 18 vjeqe. Unë mundohem që ti përcjell këto zakone, këto tradita, sepse janë tradita të bukura që mund të përcjellen, mund të lijen trashëgim. Çfarë do thotë Vorea? Se dhe kjo ka diçka interesante pas saj. Fshihet diçka interesante. Vorea e noi Vorea è un vento. Vorea është një erë. Praticamente è la tramontana. Është era e veriut, që quhet në italisht. Ne e quajmë Vorea. Vendi ynë, fshati ynë, Frashineto, qëndron është në veri dhe aty fryn shumë erë. Prandaj ne e kemi quajtur kështu shoqatën tonë. Vole investir. Sa arbresh ka Frashineto dhe sa arrin dhe se Kalabria ka shumë, po sa arrin dhe i mbajnë zakonet dhe doket shqiptare. Arbreshe. Frashineto është një fshat me 3.000 banor, është një nga vendet që gjëndet në Kalabri dhe që imban të gjalla këto tradita. Sidomos në ditën e martë Pashkës, sepse neve i rikujtojmë ato fitore në Skënderbeut kundër turqve dhe në atë rast, në atë fest, ne vishemi të gjithë me kostume tona popullore arbresh. Cili është aktiviteti shoqatës? Qual è l'attività dell'associazione? L'attività dell'associazione vuole è teatrale. Aktiviteti ynë është teatral. Me teatrin ne duam që të ruajmë gjuhën, traditat. Për shembull, titujt Shtëpia e Tatës apo come si chiama? Si quhet Costandini? Costandini Jurendine. Jatroj. Jatroj. Allora, alcune opere sono... Ah, nga këto vepra? Allora, alcune opere sono... Costandine Riorendina e un'opera... Këto vepra janë vepra të shkruara nga Scarpelli. Dhe evokojnë këto... La leggenda che... Legendën e Costandinit. Costandinit. Pasta janë disa vepra të tjera që janë më dëfryse, që janë të shkruara nga një autor nga një fshat tjetër pranë Frashinetos, që shkruan këto vepra. Molto interesant. Janë ato që po thuesë dhe ne i kemi, në zonat sakturat tona, ishte dikush një personajit e me qeleshen kokë, vinë njerëzit i kuptojnë, luet gjithka në gjuhën, në arbresh apo në italisht? Vepra tona luhen në gjuhën arbëresh. Ne mundohemi pikërisht për këtë që të ruajmë këtë të gjuhë. Kostumet janë tonat. Nga Civita kanë të njëjtat kostume popullore. Kjo është paraqitja, shfaqja e Costandini. Ndryshojnë kostumet nga fshatin fshat, për shembull nga Frashineto në një fshat tjetër? Apo nga familje ndryshme, se ka të bëjë nga zonat në cilat kanë ardhur arbëreshët e dikurshëm në Itali nga arbëria e dikurshme?
Kostumet janë maggioranza sono tutti uguali. Kryesisht janë të pothuajse të njëjtë, janë pak kap shumë pak ndryshime, por pjesa më e madhe janë të njëjta. Po besimi, më fal, besimi sa arrin dhe e ruan besimi, kur them besimi them kisha. Edhe kisha juaj në cilin ju shkoni është pak më e ndryshme nga kisha katolike nga Vatikani, por Vatikani e njeh këtë lloj kishe, është një kishë, një përzierje katolike ortodokse. O si? Infatti noi manteniamo proprio ne ruajm tradita tona ortodokse. Lungro, që është një vend që nga vjen peshkopi arqiveskyn. E ruan këtë lloj besimi, gjithmonë duke u në varësi të shtetit të Vatikanit. Si u ndjet kur u njoftua shfaqja në Tiranë? Come ci siamo sentiti, scusa, non ho capito. Sì. Ah. Ma qual? Sì. In modo particolare quando abbiamo saputo che dovevamo venire. Në veçanti kur morëm vesh se do të vinim në Tiranë, ishte diçka e mrekullueshme për ne. Sidomos për Gjeman, është hera e parë që ne vim në Shqipëri. È scaturita quel fatto di venire in un des ai fatti, do të thënë që neve po vim tek vendi jon i origjinës. Terra madre. Ah, terra madre. Si ishte mbrëm? Ishte një shfaqje shumë emocionuese. Pastaj ndjejmë edhe dashurinë, ngrohtësinë e publikut të Tiranës që na mirëpritën me shumë dashuri. Na bën që të ndiheshim sikur të ishim në shtëpinë tonë. Megjithatë, shekuj me radhë, marrëdhënia me detin në mes e këtyre dy tokave, e tokës Gadishut Apenin dhe e kësaj tokës tepërtej, e tokës sonë, vazhdon dhe komunikon, flukset migratore janë të vazhdueshme. E ndjeni dhe ju këtë se ne nga ky krah kemi një lidhje të pashkputshme, të pashmangshme me atë krahun tjetër. Ky kalimi, emigracioni vazhdon, njerëzit tentojnë të ikin, të vinë. Ndjehet, sigurisht, sidomos në fshatin tonë, ka shumë shqiptarë që janë integruar, janë përfshirë në komunitetin tonë. Ajo ndjehet dhe shikohet. Tashmë është pothuajse e njëjtë, si për italianët që vinë në Shqipëri, ashtu dhe për shqiptarët në Itali. Është një raport shumë special. Sot në mbrëmje, shfaqja e dytë, janë dy shfaqje, është Shtëpia e Tatës dhe Kostandini dhe Garantina. Jurentina. Jurentina, si. Ieri sera abbiamo fatto la prima di Costantino e Jurentina. Dje ka qenë shfaqja e Kostandini dhe Jurentinas. Regjizori ynë që na drejton në këtë shfaqje. Në këta aventurë, sonte do të interpretojmë edhe Shtëpia e Tatës, që është një vepër më dëfryse, themi. Vincenzo Bruno është një autor i unë që na shkruan, që na shkruan dhe pjesët. Ne ju falenderojmë. Mos e humbisni sot në teatrin kombëtar eksperimental. Dhe shpresojmë që të ketë sa më shumë publik. Ata që nuk kanë mundur të shkojnë dje, të shkojnë sot dhe të ndjekin të paktën Shtëpia e Tatës.